Sim. Tu kemi tu drejt tani dhe s'na ka gjetë gjë. Po, pra shumë e drejtë. Po. Bravo, fantastike. Kjo është pyetje që të ka dalë ty në shtëpi. Po jo vetëm në të ka dalë ty në kuptimin komerc, ka dalë ty në kuptimin e edukimit të klientit, të qytetarit. Pra vërtet s'ka gjetur gjë, mik, është e vërtetë që s'ka gjetur gjë. Po më përpara ne jetonim në një tjetër mjedis, që ai ishte më i pasur apo ishte më në kontakt me natyrën. Tani jemi detyruar të jetojmë në pallat në Tiranë midis pallateve unë kshikoj qiell. Ham kupton? Pra është është nevoja, ti të qaj syri, hajtë dalim bashkë të ojat e klientit, që sa i mua më gjenë gjelë për dhije, 100% bio, dherin 2500 lekëre e abeu, nuk eksiston. Pra ndaj janë disa gjelë që kjo nuk ka kjo, atere, asë ka gjetur gjelë. Pra ndaj, atere, kur këtë të ka gjetur gjelë, kjo pajisje ishte pa njohër, asë e vrinë së të muqër njëri pare. Kjo pajisje ka lindu si nevoj, pra kjo është nevoj e globalizimit. Kjo për asush, edhe tretja, edhe edukon. A kupton, mundu ta kuptosh gjithmonë, nëse do të bëni biznes të drejtë. Edhe inteligjent është që ju ta përfshini ta edukoni. Po i thatë do një prava ndaj këtij, dhe ka të rezultate të çastit. E ka thënë ai, Abraham Lincoln. Edhe kam bërë debat në këtë. Facebook, Abraham Lincoln thoshte unë jam sociolog me profesion. Po bëj gazetari pa varë. Po më vjen për sociolog të lindur, të diplomuar, të smur pas sociologjisë. Sociologjia studion njerëz dhe sjellje njerëzore. Abraham Lincoln thoshte bashkë bashkëpunëtorëve të vetë, para 200 vitëve. Asnjëherë mos luani me ndjeshmërinë e publikut. Ajo nuk gabon kur. Nuk gabon, i testoj unë njerëzit. Nuk gabon kur i ndjeshmëria e njerëzve. Merre budallajin, hajta studiojmë bashkë, budallaj do pi kafe me ty, do ta marri gotën, do ta çoj në shtëpi. Nuk do të kur që nga shtëpia ta sillni këtu poshtë. Pra mundota, pra ndjeshmëria e publikut është brillante, unë kënaqem me njerëzit. Por njerëzit janë në disa momente, mund të themi budallë, sepse janë të shkëputur, kanë një hallë të çastit në një moment e nuk bëjnë vlerësimin e asaj që po i vjen e ti thua ti smerr vesh kur nuk ndodh që ti budalla. Ma thuaj ma unë i kam kënaqësi pa pa ndonjë njerëz pa fund që bëj bisedë por nuk ndodh. Prandaj juve do t'i fusni ke interesi. Pra, përgjigje, të morë përgjigjen.